Shqipëria turistike, natyra dhe trashëgimia kulturore. Botimi kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë. Zona Gjirokastër Cepelen përmet. Krahine e Dropullit. Krahine e Dropullit srihet gjatë luginës së Drinosit në rrëz të malit të gjerë të Stugarës. Vendbanimet e Dropullit, sidomos ato të Dropullit të poshtëm, janë të vendosura rrëz malit në buzë të fushës. Ato kanë një karakter të mbledhur dhe banesat e tyre shquhen për arkitekturën e pastur e të larmishme me shumë tipare të arkitekturës qytetare. Pothuajse në çdo fshat ndodhet një manastir dhe pikërisht për këtë arsye, disa studiues me të drejtë e kanë krahasuar Dropullin me malin e shenjtë. Në Dropull ka patur Selin, peshkopata e Drianopojës, e cila sipas disa studiuesve ndodhej pranë fshatit Melan, i cili identifikohet me Justiniapolin, qyteti shekullit 5-6 i përmendur nga Prokopi i Cezaris, ndërsa të tjerë e vendosën atë në fshatin e peshkopisë sipërme, ku ndodhet edhe një kishë bizantine. Pranë fshatit Sofratik ka dalë në dritë një qytet antik i cili ishte identifikuar me Hadrianopolin. Qendra e Dropullit të poshtëm është fshati Derviçan. Kisha në mes të fshatit dhe shkolla pranësaj i japin shumë gjallëri jetës shoqërore dhe shpirtërore të kësaj qendre. Krahina e Lunëtërisë shtrihet gjatë shpatit perëndimor të malit me të njëjtin emër që përfshihet në vargmalin Shënëmëri Lunëtëri Bureto. Pranë fshatit Jermë, arkeologët kanë zbuluar rënujat e qytetit antik të Antigones. Në fshatin Lakov e Zhapës, ruhen konakët e bamirës i të njohur, Vangel Zhapa dhe të kushëririt të ti, Konstantin, të cilët kanë ngritur një sër vepra të rëndësishme në Greqi, Rumani, Shqipëri, Konstantinopoje të tjerë. Më të njohurat prej tyre janë kompleksi Zapion në Athinë dhe kontributi për rifillimin e lojrave olimpike. Banorët e Lunëtërisë kanë qenë të njohur si ndërtues të aftë veprash hidrike. Krahina e Zagorisë shtrihet në shpatet e një lugine të përshkruar si lumi i Zagorisë, Dege Vjosës, ndërmjet malit të Lunëtërisë dhe malit të Çajupit. Qendra e krahinës është fshati Sheper, vendlindja e poetit të shquar Andon Zako Çajupi. Manastiri ndodhej në fshatin Nivan, pranë të cilit funksiononte dhe shkolla e krahinës. Krahina e Pogonit është një luginë mbyllur malore që kufizohet nga malet e në Mërçkës, Buretos dhe Makrikambos. Pranë fshatit Dhuvian, rrugë sekondare të çojnë në krahinat e thella të Pogonit e të Zagorisë, si dhe në Libohov dhe në fshatin Lebov të Kryqit, ku ndodhet kisha e famshme bizantine e Shënëmaris. Nga Gjirokastra drejt Veriut, rruga gjerpëron në shpatin e majt të lumit Drinos, ndërsa në të dy anët e rrugës ngrihen mali i Lunëtërisë në lindje dhe mali i Gjerë dhe mali i Buzës së Bredhit në perëndim të rrugës. Tepelena është një qytet me 11.287 banorë, ngrihet mbi një lartësi kodrinore në krahun e majt të lumit Vjosa, pranë bashkimit të tij me lumin e Drinosit.
Tepelena është vendlindja e sundimtarit të famshëm feudal, Ali Pash Tepelena, themeluesi të pashallëkut të Janinës. Gjatë viteve 1789-1812, duke nënshtruar me luftë dhe me intriga qeveritarët rival të Sandxhaqeve fshinje, si dhe krahinat e vetë qeverisura të Sulit dhe të Himarës, dhe duke shfrytëzuar situatën e vështirë të Perëndërisë Osmane në periudhën e luftrave të Napoleon Bonapartit, arriti të zironte territoret e tij. Pashallëku i tij ushtri edhe nga xhiri i Prevezës deri afërsisht në lumjen Shkumbin, por me këtë politik Ali Pasha hyri në konflikt me Portën e Lartë, e cila dërgoi kundër tij forca të shumta për ta eliminuar. Mbas një qëndrese këmbgulëse, më pas i ngujuar në ishullin e liçenit të Janinës, u vra në vitin 1822. Koka e tij u dërgua në Stamboll. Ali Pash Tepelena, përveç si sundimtar e politikan, u dallua edhe për veprimtarinë e tij të gjerë ndërtuese, sidomos në ngritjen e kalave, për të cilat përdori inxhinier francez dhe mjeshtra vendas, nga të cilat u ushqua Petro Korçari. Nga kalat e ndërtuara prej tij ruhen Kalaja e Tepelenos, Gjirokastrës, Shënthriadhës, Libëhovës, Butrintit, Mahallës në Sarand, Porto Palermo se të tjerë, si dhe kalat në Janin, Prevez, Art e të tjerë. Pran fshatit Lekël, një degëzim i rrugës Gjirokastër Tepelen të çon në përmet. Pas i kalon urën e Dragotit, një urë metalike me një hapësirë drite dhe me një zgjidhje arkitektonike mjaft elegante, rruga hyn në luginën e lumit Vjosa. Në shpatin jugor të luginës përfundon mali i Lungjeris, kurse në veri të lumit, në të njëjtin drejtim, lartësohet mali i Shëndëllis. Në lindje të tij shtrihet mali i Trebeshinës. Më tej rruga hyn në grykën e Kultsyrës, e cila fillon në Meshgoran e vazhdon deri në Kultsyr. Është një grykë e ngushtë nëpër të cilën rrjedh madhërisht Vjosa. Në të dy anët e shtratit të lumit shtrihen deri në 5 nivele terracat e vjetra të Vjosës, që japin luginës dhe shtratit të sotëm të lumit një pamje fantastike. Disa pika të këndshme turistike, të ujet të zi, të Kultsyrës, jepin mundësi për të prehur pak nga ky udhëtim maramëndës në për këtë grykë.